Mirëmbrëma të nderuar të shikues, ju flas drejt për së drejti nga studia e emisionit Këndvështrim. Tashmë mozaiku i rezultateve të zgjedhjeve është i qartë. Ne jemi në ciklin e emisioneve pasdhjetore. Për të diskutuar sot në lidhje me rezultatet, unë kam të ftuar gazetarin Basir Çollaku, si dhe kryedaktorin e gazetës Standard, zotin Nebil Çika. Mirë se erdhët në emisionin Këndvështrim. Faleminderit. Faleminderit. Basir, do ta nis me ty, si duhet ta lexojmë rezultatin e zgjedhjeve? Në një farë mënyrë rezultati është i vetlezuar teknikisht në shifra, ndërsa politikisht një ka një hapësirë të madhe. Unë do thoja që zyrtarisht ne duhet të bindemi atyre çfarë institucionet prodhojnë. Ndërsa ajo çfarë është prodhuar në terren, dhe ajo çfarë është reale, nuk do thoja që janë njëjta gjë. Unë kam bindjen që ky rezultat është i deformuar. Unë i bashkangjis e mbi vendos me rezultatin e vitit 2013. Të njëjtat grupe, të njëjtat struktura, të njëjtat formacione, të cilat e kanë ndryshuar vullnetin me para, me dhunë, me pushtete kriminale, janë zgjatuar dhe kanë kapur 2015 pothuajse në të njëjtat shifra, në të njëjtat standarde, në mase edhe me të njëjtat njerëz. Jo për të shmangur përgjithsinë që po doja ka dalë një rezultat jo pozitiv, ka humbur zgjedhjet, duke fituar në 15 bashki dhe humbur në çdo garë dhe përballje tjetër, por për të shkuar konkretisht se cila është të poja dhe joja e qytetarëve që prodhon kryebashkiakun, prodhon në parlamentin e qytetit përkatës për të mbritur këtu. Oferta e majorancës në mburrin për të thënë që fituam zgjedhjen ka qenë thasët me miell. Të gjithë fjalët të tjera kanë rezultuar boshe. Sepse atje ku ka shkuar e thesi miell apo e rroba për dorë apo e 5000 lekë xhinsave që është zhurmuar edhe mediatikisht nga partia e LSI-s, këto kanë qenë indikatorët, këto kanë qenë si thosh masat që kanë prodhuar rezultat. Ta çosh qytetin, ta çosh qytetarin, banorët e këtij vendi në gjendje të tillë, sa të mbaj shpresën nëse do të gatuaj nesër në shtëpi. Ato thesin apo ato strajcën apo ato lugën e miell që çon një përfaqësues politik, do thotë që oferta politike ka vdekur. Nuk ka mundësi, qytetarët do të ofrohesh mundësi për të punuar. Jo të mshirosh nëse do të ushqehen të nesërmen. Në këto raport, edhe trysnia e madhe për të humbur vendin e punës, jo vetëm ai që ishte në punë, por kjo i vinte në një dhunë psikologjike dhe politike dhe ekzistencës, edhe të afërmit, edhe kudo që ishin, pra kishte një lloj është krijuar një ishull kërcënues, kanosos, ku tashmë ne nuk kemi zgjedhje, ne kemi thjesht datë zgjedhore. Thotë që kemi një datë në cilën kalohet teorikisht koha ku duhet votuar, ndërsa rezultati është i parashkruar dhe po pas duhet përcaktuar pushtet mbajtëset. Ne kemi një sjellje, këtë punë mund ta bëj, nuk kemi respektuar shtetin, por këta kanë respektuar pushtetin. Pra, i gjithë gara, i gjithë mobilizimi, i gjithë asetet dhe potencialet e qeverisë janë investuar për të mbajtur pushtetin dhe jo për të konsoliduar shtetin. Nëse do kishim pasur adresë këto të fundit shtetin, atëherë do kishim marrë në konsiderat ndjeshëm standardin, cilësinë zgjedhore dhe vullnetin e qartë drejtpërdrejtë të çdo votuesi. Të vënë në trysnin dhe në dhunën e frikës për impaktin dhe për koston e mëvonshme zgjedhore, shumë vullnete, qindra dhe mira. Ne kemi parë tani pas zgjedhjeve, edhe mediatikisht janë përcjell video, pamje, filmime, mbushje kutish, si ti do mbush mbarë në bulevardë apo mos harruar atë edhe marrën e kartave, edhe thasat, edhe këto bakshishe të tjera informale, krejt një çudi elektorale. Kjo tregon që oferta programore e projekteve konkrete e mundësisht për të punuar nesër është krejt jashtë realitetit. Një miku im po më thoshte para se të vija këtu në studion tuaj në një nga bashkitë kuptohet në veri të vendit, ka një fluks të madh shtimit të njerëzve u bën pasaportat, rreth 300 pasaporta në ditë, 400 pasaporta në ditë. Dhe të gjithë shkojnë me një synim të qartë, do të ikim në Gjermani. Ky rezultat pasqyrtor i thellimit të pushtetit dhe i zgjerimit, përveç pushtetit qendror edhe vendor nga majoranca e majtë, e ka thyer gjithmonë më tepër kontratën e besimit dhe shpresës. Njerëzit pra nuk gjen një arsye, nuk gjen një motiv, nuk gjen një mundësi për të jetuar minimalisht në këtë vend dhe janë në mas të dëshpëruese për shkuar diku dhe Gjermania, si lidhje Evropës, është presa e vetme ku e shohin se mund të ndryshojnë jetesën edhe për vete, edhe për fëmijët, edhe për të ardhmen. Nebil? Mendoj që këto zgjedhje e para, mund po hidhë rezultatit teknik, ajo dhjetë, tani nuk ka rritën standarde, edhe standarde që pritesh. Ishin thënë nga Bashkimi Evropian, për dhe nga aktorët politik të brëndësëm, që do t'jenë testi i madhë i, po themi, i antarësimit Shqipërisë. Po e gjykon nga forma se si u zhvilluan. Nga forma dhe nga thelbi, po do të flasë.
Këto e para, dështimi madh i këtyre zgjedhjeve është dekriminalizimi. Dekriminalizimi ishte kauza e opozitës dhe, po themi, arritja më e madhe e politikës shqiptare në trystinë e bashkëvendore dhe e bashkëvendore evropian, marrveshja e dekriminalizimit. Qartësisht, aktorët ndërkombëtar dhe opozita në mirë të veçantë u përpoq që ta implementonte apo ta aplikonte procesin e dekriminalizimit në këto zgjedhje. Pati edhe një gest praktik, po themi, opozita, që doli një prej kandidatëve të saj, megjithëse pati rezistencë nga KQZ ato, po to janë tjera gjëra. Faktë them që jam zgjedhur nuk kriminalizoj, jo vetëm nga njerëzit me rekorde kriminale, që u futën brenda, që u lënë. Stafet mbështetëse dhe këshilltar. Por edhe nga mënyra si u morën votat. Blerja e votës është një krim elektoral. Është krim i ndaluar me ligj, dënuar rrëfësisht. U kthien në një nga problemet kryesore jo vetëm të politikës shqiptare, po edhe të vëzhguesve, të partnerëve të ndërkombëtar. Duhet theksoj që më jashtë ose më ishte ambasadoria amerikane, por u përfshin edhe aktorë të tjerë. Pati një proklamat, një thirrje të madhe të Kishës Katolike, mos qisni botën, mos bëni. Pati edhe të komunitetet të tjera fetare. Pra gjithë komunitetet fetare kanë reaguar. Pra u bë edhe komunitetet muslimane edhe të tjera kanë reaguar në mënyrë. Sa ndikoi kjo gjë? Jo, ka edhe një problem tjetër. Arriti deri atje që një nga partitë e akuzuara drejt për drejt problemi bëri edhe një spot. Siç ishte, që kjo ishte edhe pjesa ironia e zgjedhjeve. Çarake e zgjedhjeve, bëri një spot që mos shisni botën. Ndërkohë që ja kishin shumë të thjesht politika, po themi lësia apo tjera edhe atje, të mos ta blinin votën. Mos ta blinin dhe as kishin ku t'ia shisin. Apo është ofertë, unë kam bërë një reagim në gazetë time për të, por që pse ble veti nuk ka kushtoshe, është kërkesë ofertë, është treg, si e gjithë. Dhe kjo besoj që është edhe shqetësimi më i madh i këtyre zgjedhjeve, këtu nuk ka një pushtet masivisht të blerë, i cili nuk do të rikthehet. Është si puna nëse ti nuk e di se ja bëj vogël nga unë, edhe por në kohën e diktaturës kishte një te dyqanet kishte një atje një oftim malli i blerë nuk kthehet. Kjo po i ndodh botës. Domethënë bota i jepet politikës që të thet shërbime, qeverisje e mirë. Në momentin që ai ta blen nuk kthehet. Pra këta që blen votën nuk kanë ndërmund dhe nuk ka arsye që t'ia kthejnë me shërbime atje. Kan marrë atë 100 euro, 50 euro, 10 kg miell, 20 miell dhe kaq e mbylli. Për 4 vjet, domethënë vota e shitur, domethënë dhe shërbimet do të jenë në të kundërt të sloganeve të atyre. Ajo që më bëri që i po themi i kriminalizon këto zgjedhje ose i prishnë, është edhe fushata shumë agresive e qeverisë në mënyrë të veçantë te kryeministri. Ke pas një fushat shumë negative, u premtua fushat pozitive, në fakt u bë shumë negative. Kandidatët potencial të opozitës po thuaj u kryqëzuan, po marr për shembull këtë Kamzat Xhelal Mziu. Thirrja e kryeministrit o në shtëpi o në burg ishte makabër, ishte thirrja kriminale. Nuk mund t'i thuash, o humb zgjedhjet, o dorëzohet, do vesh në burg. Kërcënimi drejt për drejt. Di drejtësia se ku shkon. Kërcënimi drejt për drejt, dhe ky doli dhe mbi drejtësinë, domun kërcënimi. Fakti që fitoi dhe ai nuk është as në burg as në shtëpi, po është në krye të është. Kjo tjetra, po fituan kandidatët e opozitës, nuk kanë as ujë, as drita, as investime. Thanë që është propagandë, në fakt nuk mua rezulton e tillë. Dhe kjo ka ndikuar që Eksodi të shto? Ja, të mbrojë vëmë. Që të thati më parë. Ka një, të rrim të fushatës, e pasaj pasuat janë tjera. Dje, unë mendoj që e kisha shumë seriosisht kryeministri këtë, dhe nuk ka për të ndimuar ato ku janë bashkite e PD-s. Shfa ndodhi, dje, një ceremonit të një zone biznesin në Vorë, kryetari që ka fituar Ismaili i PD-s në territorin e cilit zhvillohet ai biznes dhe ai aktivitet me ndërkombëtar, nuk ishte i prajshëm, ndërkohë që ishte ftuar kryetari i Bashkisë Tiranës Arion Velia që nuk kishte asnjë lidhje. Ishte në krah kryeministit. Pa kryeministin në një farë mënyre, vetëm pak ditë pas zgjedhje u thotë shqiptarëve që unë do ta marr premtimin. Dhe ky ishte premtimi më i madh elektoral i kryeministit, që nëse fiton opozita, unë do t'ju masakroj. Nuk kemi as lekë. Është kriminal, po është konsumi. I ka shkel të gjitha rregullat edhe besoj edhe ligjore. Po ti hysh nga ana ligjore dhe mund të kapësh në gabim, nuk mund të bësh. Kanë fonde publike të taksa paguzo shqiptar që ai nuk mund t'i kufizoj, por me sa e shoh e ka ndërmend të kufizoj. Kemi edhe një aspekt tjetër, që është opozita nga ana tjetër. Mendoj që opozita bëri një fushat ndryshe. Mori pak fityrën e leadershipit, një fushat të qetë më shumë evropiane edhe për shkak të shkollimit edhe të edukimit të këtyre një vend
për një patë të moshës të brezit që vjen, dhe nuk ju përgjit do të agresivitetit të atje, të qeverisë. U kujtua javën e fundit, bëri një atje, por ishte pa mjaftueshme për t'ju përgjigjur. Thotëm se po të marrë Xhelari. 20 minuta ka folë kryeministri në Pogradec, kundër Xhelari, nuk ishte lidhje. Thotëm edhe në Kukës, edhe në Konispor. Pati një zhvillim pozitiv në bashkitë ku qeveria arriti presionin, në mënyrë të vet, për t'u habitur pjesa tjetër e popullsisë, pjesa që nuk mendon dhe u mobilizua dhe janë të fituara. Janë dy bashkitë e matit. Ka qenë presioni pa parë, personalisht merre me kandidatët. Është Kamza, është Bora, që u morën me u bëpja, është Lezha, goditje, është Shkodra, goditje do më dhënë të papara. Dhe në këto zona, çuditërisht që u rrit presioni, pati një mobilizim nga ana tjetër, do më dhënë nga opozita, dhe u fituan në zonët. Në zonat që ishin më të qeta, këta e lanë dhe si duket pati më teren kjo atje dhe u humbën zonat. Mendoj që është një aspekt e fushatës. Por, që ta mbyllim se besoj të flasim më vonë, këto zgjedhje teknikisht i ka fituar qeveria dhe opozita ka një humbje të madhe, por shqiptarët besoj që kanë humbur janë zgjedhjet, besoj pa, nuk janë të dhunshme se këta kur flasim për kriminalizim ne kemi parasysh kryesisht dhunën vjedhje atje, por janë shumë të kriminalizuar. Besoj që blerja e votës është kriminalizimi më i madh i tyre. Është bërë problem ndërkombëtar, ju keni parë. Atje, po pati, shiko, do të thotë ku është thelbi. Ne duhet t'i kuptojmë ndërkombëtarët sa më të flasin. Kryesisht partnerët tanë kryesor, dashamirësit tanë kryesor dhe mbështetësit tanë kryesor të Shteteve Bashkuara të Amerikës. Ambasadori i bëri një mesazh krye bashkiaku të humbur, po themi, kandidati të humbur nga Zotit Kosova. Dhe midis të jati thot, duke numëruar cilësitë e tij, që ishte shumë i mirë besoj se ky fituesi, paktën për mua dhe për shumicën e opinionit publik pavarësisht votës, tha ju nuk blet vota. Një nga cilësitë ju nuk blet vota, do me thënë të tjerët blen vota, ndoshta edhe kundështarit. Dhe ky ishte një mesazh shumë i qartë për qytetarët. Pati një gjë që unë më habiti të reagimi, ndoshta mos pjesëmarrë atje, dy ditë më parë ambasadori bëri thirrje mos shisni votën, mos votoni vilat e drejt për drejt me kishe me qeverinë, dhe ditën e zgjedhjeve, në një lëvizje spektakolare, shumë të admirueshme, ndoshta në kapërcim të kompetencave, prokurori përgjithshëm në orën 9 doli dhe tha listat janë të kriminalizuar. Pra ishin dy paralajmërime që vinin nga atje. Nuk e dëgjoi opinioni, kur thotë kriminalizuar, kuptohet kujt ishin, se opozita e bëri atë dekriminalizimin e saj. Njëri që i doli hoqë, ishin pjesës tjetër, emrat dihen se u përmend atje. Pra pati dy paralajmërime me shumë të gjatë dhe megjithatë vota shkoi atje. Duke u nisur tek ajo i themi te blerja dhe sidomos te bojkoti te mos pjesëmarrje, mendoj që këto zgjedhje nuk janë vullneti i vërtet i popullit, nuk janë të lira dhe nuk janë as të drejta. Ka një element që ka prishur zgjedhjet qënd qeliz dhe deri në raportin e fundit. Ajo është blerja që ka të thotë që është trajtuar si një madh supermarketi dhe si një vullnet i lirë, cili çdo qytetar e poston në adresë të atij subjekti, atij individi që i ngjall besim, i sjell ofertë dhe program më të mirë. Ne kemi në raportin e paraprakt të Odirit thuhet qartë që është një shqetësim serioz blerja e votës. Ata e thonë këtë sepse kanë pasur vëzhgues në terren dhe ka konstatuar raste konkrete. Përmendet dhe presioni mbi administratën, Trysnia, Tuna. Të njëjtën gjë kreu i Komisionit të jashtë në Parlamentin Europian, zoti Elmar Brok, thekson dhe të njëjtën gjë. Dhe dje, e përfshin në agendën e punimit të Parlamentit Europian, pra me emergjencë. Komisioni e. Edhe zoti Kukan pra shprehu një shqetësim po serioz, Frankenstein pret raportin final të Odirit. Ambasada Amerikane, të nesër e përfundimit të zgjedhjeve, thekson dhe që ndajnë të njëjtën shqetësim me Osobe Odirin për blerjen e votës. Duke theksuar, duke veçuar modelin e mosblerjes së votës, por modelin e shqetësimit të drejtë për drejtë për shkuar të qytetarëve siç është zoti Kosova. Pra, ai është kryebashkiaku moral i Tiranës. Nëse doni një model, nëse doni një rritje që përkushtohet punëve, hallave dhe përditshmërisë qytetarëve, zoti Kosova ishte modeli. Pra, një njerëz i bërë nga puna dhe nga investimi individual dhe jo nga bonuset dhe dhuratat politike. Pra ne nuk kemi këtë herë një angazhim të gjithë subjekteve, të gjithë partive, të gjithë potencialeve underground për të mbështetur një kandidat. Kemi një njerëz që i dha aksionet edhe vetë subjektit. Pra kemi një model tjetër, kemi një model ndryshe, i cili mungon në të gjitha bashkitë e Shqipërisë. Duke qenë se vota u ble,
Dhe u shqit, ne kemi një element të frikshëm nga ajo që ka ndodhur dhe pritet të ndodhë dhe të thellohet më pas. Pra, si bleri është vepër kriminale, më thjesht. Dhe gjithë reforma, gjithë pretendimi për luftën kundër korrupsionit, pra ne kemi prodhuar mandate të korruptuara. Një pjesë e konsiderueshme e kryebashkiakësh, pra kanë marrë një mandat që është fundamaj i zhytur në para atpisit, pra i korruptuar. Cila shpresa jonë, që nesër ky kryebashkiak, apo kjo forcë politike, që ka mandatuar dhe ka bërë fitues këtë individ, do të luftoj krimin dhe korrupsionin. Aleatët e këtij kryebashkiake do jenë të njëjtët edhe pas zgjedhjeve, edhe në qeverisjen e tij. Ky grup kriminal që kanë mbështetur, këto para atpisa që kanë mbështetur, do kërkojnë borxhet e tyre. Dhe për të larë këto borxhe, secili prej tyre, ndoshta në një aleancë apo një dakordsi të heshtur edhe me subjektin, do jetë i detyruar të lajë borxhet. Do jetë i detyruar të shpërblej investimin jo të pastër dhe jo ligjor. Atëherë, cili do jetë garancia jonë që kjo majorancë, e cila ka premtuar që në shtator do ketë një tërmet në drejtësi. Kjo drejtësi duhet kishte reaguar për të ndëshkuar pikrisht të njerëz të inkriminuar, që kanë harxhuar dhe paranë, kanë mbështetur dhe të kriminuarit. Sot kemi kryetar bashkisë që ndërkombëtarët kanë sjellë dosje të plota tek subjektet që janë të inkriminuar, janë arrestuar për trafikë droge, për vrasje. Nuk ka krim më të rëndë se sa këto. Atëherë, me çfarë shpresë, çfarë besueshmërie ne do presim që majoranca do të bëjë këtë tërmetin drejtësi, kur vet prodhimi i pushtetit në këto zgjedhje, sipas gjitha raporteve, gjasave, videove, lajmeve që janë të pakundërshtueshme, kur i shef njerëzit live duke mbushur, si më thas, bari votat, nuk mund të shpresojmë se ke një mundësi të ndershëm. Atëherë, si do të besojmë që kjo reformë në drejtësi do të prodhohet nga padrejtësia? Kjo është shembur alibie. Ajo që tha drejtë zotit Çika që edhe kanosja qeveritare e kryeministit për kryebashkiakët e djathtë që kanë fituar. Ata kryebashkiakë nuk kanë zgjedhur një popullsi tjetër. Nuk i kanë zgjedhur as nga Kuba, as nga Kolumbia. Janë shqiptarët që kanë besuar dhe kanë votuar. Dhe ky kryeminist është kryeminist i gjithë territorit, dhe jo kryeminist zonal, kryeminist i pjesëve vetëm bashkive të fituar nga të majtë. Dhe ka detyrim kushtetues, që të shërbejë të gjithë shqiptarëve, dhe jo vetëm shqiptarëve që kanë votuar atë. Nëse ne ta ndalim, ka thënë atje, ai e ka bërë ka premtim elektoral që nuk u jap lek. Ky është hapur. Ky është premtim antikushtetues, kjo është vepër kriminale. Dhe kjo, nëse majoranca, kryeministri apo bashkëkryetari zoti Meda, pra janë bashkëfajtorë në blerjen e votës, së dy, kush më shumë, kush më pak. Ata pas zgjedhin minoritetin, kush blen më shumë dhe kush shkel më shumë ligjin. Dhe jo kush e respekton më tepër ligjin. Në këtë qasje, ajo çfarë ata kanë prodhuar, ne do të jemi këtu. 2015 do të mbyllet si vit rekord të largimit të shqiptarëve nga Shqipëria. Nëse ata kanë marrë përsipër të qeverisin Shkurrë dhe livadët bosh të këtij vendi, atëherë është që kosto që ne do aprovojmë gjithmonë më tepër. Por do të thoja që demokracia ka rënë ndjeshëm në kufi minimal. Freedom House, në një nga raportet para pak ditësh, e cilëson Shqipërinë si një vend me demokraci hibride. Gjithë dimë se janë ato mandat hibrid që nuk janë dëshishme. Gjysmë diktatur, gjysmë demokraci. Gjysmë demokraci, gjysmë diktatur. Pra ne po rrashkasim. Unë kujtoj një nga thënjet e ish ambasadorit amerikan në Tiranë, zotit Arvizu, para largimit, pak muaj para largimit, kur theksonte që shqiptarët duhet të jenë të kujdesshëm sepse historia ka mekanizmat e vetë të përsëritjes. Pra i dallonte shenjat të qarta që majoranca me dhunën e saj, me shkeljet ligjore, me arrogancën dhe respektin drejtësisë dhe ligjit, por shkiste pikrisht në këto kufi të frikshëm dhe Kosova nuk është për pushtetarët, është gjithmonë për qytetarët e këtij vendi që po ndjejnë gjithmonë më pak mundësi, mirëqenien më të pakët, vështirësi më shumë, pra kanë hyrë në një sistem nga ku ne mezi dolëm. Nabil, besoj që na kaloi një atje dhe edhe basirje një mirë thë çështje dhe është problemi, një nga problemet e këtij zgjedhje ishte kontrollimi i mediat me të njëjtat mjete, po themi kriminale, me reklam. Ka qenë shqetësimi ndërkombëtar dhe i joni. Basiri ka drejtuar në këtë fushatë dhe një bord monitorimi që ngrihet pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për të punë, dhe mund të mendoj që opozita ishte shumë e kufizuar në hapësirat e saj në media. Qeveria i kontrollojnë, skandale apo raportime të rëndësishme nuk u dhanë, kjo është e pasqyruar dhe në raportin e SBE-s, para prak, po themi, po dhe në shqetësimin ndërkombëtar. Kjo është një pjesë tjetër e asaj që unë e quaj kriminalizimi, pra ishte blerja, po themi e me, apo presionin ndaj medias, që qoj në një pasqyrim të pa barabar të palve dhe shumë herë në deformim të realitetit, pati një fenomen shumë negativ. Ndoshta në zgjedhjet e para gazetarët nuk mulonin fushatën, nuk u lejuan të mulonin fushatën, ndoshta edhe nga opozita nuk e dihet, janë dyja,
materialet propagandistike apo elektorale u sollën të përgatitur nga subjektet politike. Dhe roli i medias si pushteti i katërt, po edhe si një shtyllë nga më të rëndësishme të demokracisë si pushtet, nga pushteti i katërt që kemi thënë ka avancuar, ka shkuar më lart. Po them atë klasike nuk funksionoi si shtyllë e demokracisë, edhe si opozitë e këtyre deformimeve të saj. Ky ishte, besoj që është një problem shumë të madh të zgjedhjeve, shumë serioz. Që do gjej serioz, sigurisht, nuk godet vetëm zgjedhjet, godet në funksionimin e demokracisë në Shqipëri, një media e bler, një pushtet i nxjerr nga funksioni i tij, po themi publik, është një krim i madh dhe besoj që do të gjej edhe pasqyrim në këto ndërkombëtare, gjë që këmur gjithmonë të pasqyrimin ndërkombëtar se me pasqyrimin dokumente ndërkombëtare ose me qendrimin e tij lidhet shumë integrimi euroatlantik i vendit, i cili për shumicën e shqiptarëve besoj që është i ndjeshëm. Ne kemi shumë ujë që duhet trembim me kjo punë, kemi Greqinë që po kalon një fazë të mund të kthehet në bumerang edhe në tjera gjëra. Domethënë kemi një shembull shumë të keq për të mbledhur mendjen edhe për të reflektuar pozitivisht këtë. Besoj që do ta dëmtoj integrimin edhe zgjedhjet. Është një problem për gjithë shqiptarët, për shumicën e shqiptarëve. Ndalim pak rezultatet. Do ta plotësoja zotin Çika me të drejtë në ato shqetësim serioze për mendje lidhur me media, duke qenë se un kam qenë pjesë e bordit të medias edhe këto zgjedhje, si herë tjera. Ka qenë një shqetësim vërtet në përmasa të pasakont. Në dy javët e para, po thuj se të gjithë mediat kishin një tendencë të theksuar të thellimit të dhënjes së kohës mazhorancës, socialistëve dhe LSI-s. Madje LSI-ja që kishin një kohë të barabartë me Republikanët, me Çamat apo me PDU-n, ishte 20 deri në 30 herë më lart. Justifikimet mediatike dhe të operatorëve për mungesë aktivitetesh të subjekteve të tjera ishte më tepër një limonadë elektorale. Por duhet të them që ne propozuam ndëshkime në fjalë masa administrative gjoba siç kodi sugjeron. Sigurisht që KQZ-ja gjendur në një situatë ndoshta të pazakon, sepse nuk është ndodhur shpesh që propozojmë në blok për gjithë operatorët një masë ndëshkimore siç kodi parashikon dhe pikrisht për më zënë kësaj kohe, u detyrua, ndoshta mbledhjen e tretë të vinte disa gjoba, por ç'është ndodhur? Kur ka kaluar 3 javë, ka kaluar 3-4 e fushatës dhe mundësia për të rikuperuar në favor të subjektit deficitar në të rast Partia Demokratike është e pakët. Megjithëse pati rikuperim edhe në fund të fushatës kohët pothuajse u afruan, e shkuan aty. Por u desh në hyrja e Odirit që sigurisht u desh në raportin e Odirit theksohet që propozimet e Mordit ishin të drejta dhe të liqshme ndërsa vendimet e KQZ-s të padrejta. Prandaj po them që faqe një ndër raport para prak. Por ka një element tjetër profesional që ne e dimë shumë mirë, nëse në kohë reale të jep aktivitetet dhe eventet e mazhorancës, ndërsa kohën e munguar të subjektit Partia Demokratike e kompenson me speciale, ndoshta me aktivitete të mëhershme, atëherë ndikimi nuk është i njëjtë. Dhe impakti dhe ndikimi dhe përdorja, duke si lajmi vjetër i themi ne. Nëse marrim aktivitetet e reklamës, vetë subjekti i Partisë Socialiste, nëse marr vetëm televizion në Tiranë, ka pasur 1200 minuta reklamë për kandidatën e saj në Tiranë. 1200 minuta reklamë dhe marrim çmimet sipas tarifave të raportuar në Komisionin Gjendror të Zgjedhjeve nga vetë subjekti, nga 15 euro deri në 90 euro për sekond. Një qëpin me shatar 20-25 euro, nuk po marrë as 15-en, as 50-90-en, pra këtë thotë që është rrëtë 2 milion euro të hargjuara nga këj subjekt për kandidat. Kanë një transparentës nga vingë të lek? Dhe nuk e ka, KQZ-ja e ka takër që të monitoroj dhe të zbardë financimit të subjekte. LSI-ja vjen e dyta në këtë hargjim për ashtë dhe për dojë rënditet e treta. Edhe ajo mund të shkojë diku te 1 milion e gjysmë. Pra, mazhoranca ka harxhuar rreth 5 milionë euro, mos llogarisim emisionet apo speciale, të gjitha ishin me para. Gazetat edhe vetë. Këta çmime të cilat ata i kanë bërë transparent, pra operatorët i kanë referuar Komisionin Gjendror të Zgjedhjeve, të cilat janë tarifat tona dhe i kanë respektuar. Mos flasim për gjërat e gratë, të cilat nuk kemi takë, as ti themi dhe as provat i konstatoj. Por nga ajo çfarë është thonë ligjërisht, është raportuar ligjërisht, nga ajo minutazh i madh. Thjesht një veprim matematikor duke shumëzuar me çmimet minimale, u po them që janë harxhuar rreth 4-5 milionë euro vetëm në Tiranë për marketing, për PR, për reklam, një gjë që këto para nuk në gjithë vendet bëhet reklam. Për ky teprim marketingu, kjo para e cila nuk besoj se është vullnetarizëm nga antarësia, ka një origjinë, ka gjenezë, dhe ne po flasim për dekriminalizim, për njerëz të inkriminuar. Dhe kur shohim dhe miliona euro të derdhura, po t'i bëjmë bashkë këto miliona euro,
me ato njerëz të cilët nuk duhet ishin pjesë ekipeve zgjedhore, mbështetëse, kandidimeve dhe sot kryetarëve. Atëherë, ekuacioni është shumë i thjeshtë. Para e pjesët ka dominuar. Dhe një para e pjesët nuk sjell vullnet të pastër. Andaj them që edhe media ka taksën e vet të implikimit në episodet të caktuara, sigurisht, për qenë më të qartë për origjinën janë institucionet që duhet ta zbardhin. Por dyshimet janë serioze që besoj para... se nuk besoj se është problemi i medias, se ti je në presion, se ti po bën një financë. Ky është problemi i qeverisë apo i subjekteve, cilat kanë ushtruar presion. Media ka për transparentë edhe çmimet, edhe blerja, edhe dhënia, siç po flasim për blerjen e individëve. Kemi dhe të njëjtën blerje, dhe kjo është çikrim. Ti nuk ti të ndalosh të tentosh të blesh një media. Media ka qenë korrekte. Si parti politike, si qeveri. Media ka qenë korrekte, ka lançuar edhe çmimet. Edhe ko, media, ka parë si biznes në të ko, ka marë parat, pra se ka subjekti. Subjekti duhet të bëjtë transparent, se nga erdhëm të parat. Ka një problem dhe që informimi u bë mal tregu, do më thënë, lajmet nuk ka lidhje me reklamën. Kur a i të bje kasetën, na burë të lajme, këtu është bërë mal. Do më ka, media ka humë rolin në informimin. Informimin e ka bërë mal tregu, ose i është për ullur presionit që vinë nga partitë politike. Ka dhe një element të paqartë në kohë që vetë partit e kanë lënë kur e kanë formatuar. Në 1984, diku thuhet që mediat nuk vënë kohë në televizion për transmetim të aktiviteteve të subjekteve politike. Dhe kjo kohë e transmetimeve live, ne kemi mundësuar duke e klasifikuar si edicion special apo sashme për të gjetur një mes me dashamirëse, edhe profesionale, por edhe për të mëshkruar një kaos të ri, por taksative, nëse edhe rekomandimet të diri do t'jenë për përmirësime, dhe ne kemi bërë rekomandime, pra, si bord, duhet t'jetë ta specifikosht teknikisht dhe kohë në dispozicion është pikërisht ky transmetimi direkt. Që ishin nga ora 10 e mjesit, bën nga ora 9 e mjesit deri në 12 natës. Nga ora 9 deri në 12 ishin gjithë partitë live, pra nuk kishte ushqim tjetër, nuk kishte ofertë tjetër, program tjetër, vetëm edhe këto lloj mitinj ishin një lloj reklame, nuk është punë se kishin i bërë që dyshë sepse ne i kemi parë. Pra 12 orë, 14 orë. Një transmetim direkt sigurisht që i paguar, s'u do harxhosh. Partitë si thosh janë ato nevojtarë që i marrin mediat e instalojnë në borët e tyre kur vjen zgjedhjet dhe ne kemi këtë lloj pushtetësh që shkrihen bashkërisht, por gjeneza dhe origjina e parave pikërisht është këqësoja që duhet ta bëj publike se subjektet ku i kanë marrë, sa kanë marrë, sa kanë harxhuar. Kjo është domosdoshmëri edhe në kontratën me qytetarin, me votuesin, por edhe me ligjin sigurisht. Ndashja tek rezultatet, sa ka ndikuar koalicioni para zgjedhore në rezultatin pas zgjedhore? Besoj që ka ndikuar në mbledhjen e çdo vote. Ne e dim që partitë që kanë rritë të mbledhin koalicione më të mëdha dhe nga përvoja kanë marrë vota, por nuk besoj se ishte ai thelbësori. Opozita e zgjeroi shumë qeveria e zgjeroi shumë koalicionin duke blerë ose po vim prapë te blerja ose duke marrë parti që në zgjedhje 13 kishin dalë ose kishin një hipotek elektorale nga e djathta. Po flasim PDU-ja, Çamët, po flasim demokristianët e Nardokës dhe tjerë, të cilët të mërzitur nga marrëveshjet kaluan atje. Këta kishin asete ose mandate deputetës, të cilat kthehen në pushtet dhe kanë impakt elektoral, marrin vota për shkak të pushtetit, ishin marrë nga PD-ja. Po të them që dy kryetarët, qoftë Shpëtimi Idrizi, qoftë Nardoka, kishin dalë drejt për drejt në listat e PD-së. Unë e kam kritikuar në zgjedhjet e 13 dhe ka qenë një gabim të madh për disputja e aleatëve në listat e saj, se e prishi garën dhe ata nuk morën vot të matshme për ta. Megjithatë, kjo ishte një nga problemet e PD-sikja. Por edhe brenda koalicionit, opozita, pati problemet e saj. Në fund të koalicionit, me dy parti tradicionale, nuk është se morën në një atje, por ato 30.000 vota, apo sa morën, ishin të rëndësishme, mund të shtohesh edhe më shumë po të ishin bashkë, për shkak të përplasjeve në lista edhe të gjërave të tjera, patën një shkëputje. Dhe mendoj që nëse do bëjmë një gjë për koalicionet, u fut më e dobësuar opozita. Qeveria erdhi më e konsoliduar duke përdorë, edhe pushtetin, duke përdorë. Mendoj që PD-ja, opozita bëri një gabim shumë të madh në një nga aleancat e saj të mëdha, e cila i kushtoi asaj disa bashki. Kryesisht në jug të vendit. Për PD-unë. Aleanca me PD-njëshin, jo. Shkëputja e PD-njëshit nga PD-u erdhi një moment jo për çështje parimore. PD-njëshi, partia e minoritetit grek në Shqipëri, në mënyrë pa besueshme nuk pranoi një fakt që është i ndjeshëm për gjithë shqiptarët.
vënien e një kryetarit të partisë Çame, një qytetari shqiptar interesi me origjinë nga Çamëria, siç jam unë nga Çamëria aty nga Gurri, në kryes të parlamentit, një kërkesë e pa imagjinueshme. Dhe për shkak të kësaj, për shkak të origjinës së tij dhe për shkak të kësaj politike që ka partia me një shtet tjetër, shteti grek, kjo braktisi në mënyrë postin dhe u shkëput nga ajo. Kjo krijoi një pak shumë negativ tek pjesa shqiptare, sidomos tek pjesa dretare nacionaliste e shqiptarëve. Kur raportin me Greqinë është më theksuar në jug, ashtu siç është me Serbinë, po themi në veri të Shqipërisë. Ky koalicion i PD-s i pa studiuar, nuk e di se cila unë kam kritikuar që në fillim edhe jo vetëm unë, edhe shumë të tjerë, rezultoi fatal në Bashkinë e Imarës, në Bashkinë e Sarandës, besoj edhe Gjirokastrës dhe Delvinës. Mori një pjesë të minoritetit, jo të gjithë minoritetit, edhe minoriteti i ndat të PD-njëshit, që është nuk e di e mori apo se mori atë vot, dhe humbi një pjesë shumë të madhe të nacionalistëve. Po them në Sarandë, Partia Demokratike u godit në dy lagjet më nacionaliste, thoshja. Babare Xhepi, që është një lagje lebërsh, ka ardhur atje, që dhe vetë nga emri Babare Xhepi, që i kanë më lagje, kuptohet që është shumë nacionaliste, dhe pjesa e qafës Gjashës, që është një pjesë e Bashkisë së Tiranës, quhet qafë Gjashës, e banuar në 70%, mbi 70% popullsisë nga popullsia me origjinë nga Çamëria, të vendosur aty. Kështu ishte goditja që nga një sondazh që nxirrnin fitues kandidatin e PD-s i cili e meriton dhe ishte një kandidat më të mirë që ka pas Partia Demokratike në rang vendi, për mendimin e vendit, dhe kaloi në humbje. Vetë PD-njëshi pati rezultate shumë shkënjyse, për shkak për të njëjtat arsye. Humbi Dropullin dhe nuk përfitoi asnjë bashki në fakt. Humbi edhe atje. Humbi edhe Finiqin. Domethënë dy atje, ata kishin gruaj. Dhe kjo erdhi për shkak të nacionalizmit ose të daljes së kësaj partie nga mbrojtje e drejta e minoritetit grek, që është shumë e natyrshme në avangard të qarqeve nacionaliste greke. Po doja në mënyrë të veçantë nuk duhet ta bënte këtë ose e djathta, kuptoj. Djathta është në farë mënyrë edhe mbarësia e vlerave nacionaliste, gjëra si edhe votave nacionaliste të Shqipërisë. Mendoj që pati një goditje të madhe në gjithë jugun, nga Korça do të hyjë, nuk është kjo thelbi i saj, po ta them që Kuba gaboi te koalicioni, ishte një koalicion i heshtur, 3 ditë të fundit u bë i hapur dhe mendoj që i ndikoi negativisht tek vota nacionaliste kryesisht në jug, thash. Kishte të tjera, kjo ishte një nga arsyet. Mendoj që më e dobësuar që VKP-u më keq si koalicion u fut opozita në atje. Një koalicion i shpartëlluar, partitë që u bashkitën nuk kishin sa kishin në një vlerë i shtoni elektorale, për kudra dhe i kanë marrë në mënyrë të vazhdueshme. PD-s, këto partitë e vogla mund të shtonin në një tradicionale, u shkëput dhe ato e ogjën, mendoj që edhe në shumë raste, që thash me PD-njëshin, shumë i panevojshëm dhe i dëmshëm, i kthyer në bumerang. Pasi? Unë të thëmë që teorikisht Partia Demokratike ka pasur atë 3-4 parti në koalicion, parti që kanë peshë elektorale, ndërsa praktikisht ka qenë vetme. Ashtu si shohun, Partia Demokratike ka qenë vetme përballë gjithë koalicionit të mazhorancës në të zgjedhje, edhe në numërimin e votave në disa qendra votimi, ku kanë pyetur miq që kanë qenë pjesë komisionesh, theksohet që edhe ato partitë që njihen si parti gjëra që le të themi republikanët apo legalistët, ballistët të ballë, partia e ballë, le të themi, që kanë qenë aleatët më afër dhe më besnik të PD-s, kishin një numër shumë të reduktuar votash ndryshe nga herët e tjera, pra disa herë më i pakët. Pra do them këtu që duke marrë konsiderat largimin e zotit Idrit dhe zotit Ndoka një muaj para fushatës kur u hap supermarketi qeveritar, kjo si thosh shushati disi edhe elektorat. 6 muaj këtej, 6 muaj andej u bë një pjesë në pasë nuk kanë shkuar në votim edhe nga kjo arsye që para 6 muaj votova këtej, tani këtej bën si një autobus qorr dhe i verë për që nuk di nga u thon. Në këtë drejtim, Partia Demokratike ka qenë më e vetme dhe kjo vot ka qenë e gjitha PD. Ka qenë më bio se herët e tjera nëse marrim rezultatin global të saj. Nëse PD-ja do kishte qenë thosh hapur më herët, kishte krijuar disa raporte, disa kontrata më elatë më përpara. Rezultati mund të kishte qenë diçka më i lartë. Por trysnia dhe pazari qeveritar, i cili e ka që këtu ne marrim shohim qartë. Çka bën qeveria?
ka marr Demokristianët, ka marr këtë, ka marr ata, gjithë, e njëra 10-15 parti që ishin me përdo në zjedhe të tjera, 2 muaj para zjedhe, o hapë qesja, o hapë thesi, dhe erdhen këtu. Që këtu fillon ai korrupsioni i politik i pasër, që do vazhdojë do zbresë në teren në korrupsionin e blerjes, dhe ne nuk kemi as pasërti vullnetësh dhe as votash. Ajo çfarë PD-ja ka bërë më mirë se herët e tjera, sipas meje, ka qenë edhe seleksionimi dhe përzgjedhja e kandidatëve në shumë qytete të vendit, të thoja që ka qëndruar ndoshta në një numër më pak se asnjëherë tjetër, por cilësia e kandidatëve u provua qartë që akademikët dhe njerëzit e ndershëm kanë humbur përballë. Por kthyer në vota, kandidatët morën disa mijë vota më shumë se sa. Kandidatët kthyer edhe në rezultat konkret. Morën shumë herë më tepër vota. Themi Tirana, Fieri. Do të thojë që vota ndaj kandidatit ishte vota e lexoj si vot politik. Është vota politike. Është vot politike. Ajo vota e këshillave në këto zgjedhje vendore, është ajo vota lokale me miqësi dhe njohjet personale ku ngaherë do tolerojnë edhe lëshojnë pe njëri tjetrin me familje, me fise, me njohje personale, me individ që kanë ndikim dhe peshë në zonën e caktuar, thotë, "Ha, më e mua jepja kandidatin tënd, do taj, po këtë radhë më bëj një derë dhe mua." Kanë toleruar deri diku në këtë raste, duke marrë konsiderata edhe raste ekstreme që faktën mbase do të dalin më vonë ka pasur edhe blerje komisionerë. Nuk ka munguar as kjo element. Por vota politike, pra, kjo vota e kandidatëve që është rritur ndjeshëm në gjithë kandidatët, pothuajse në kandidatët kryesorë të Partisë Demokratike, në qytetet kryesore të vendit, është një reflektim që kjo përzgjedhje ka qenë një kontratë e re besimi e Partisë Demokratike me elektoratin. Le të mburrë majoranca që kanë pas 1.850.000 apo 950.000. Kjo mburrje po reflekton që brenda muajit që jemi të hikin ja 5.000 vetë më shumë jashtë vendit. Pra, ti mund të marrësh votat atyre që kanë ngelur me çdo lloj mënyre, por këtë trembur pikrisht edhe ata që kanë votuar pro teje, edhe ata që kanë votuar kundër teje, sepse nuk ka asnjë mundësi më të mirë nesër dhe mos nesër. Koalicioni pati edhe një problem, themi të brendshëm, një lloj mungese raportimi. Shumë nga figurat se pati një problem të madh PD-ja, po besoj që do hyjmë më mbas se doja të hyja që tani. Pati një problem të madh. Pati një problem të madh me përzgjedhje, ndërkohë që te kandidatët, siç thot, pati edhe probleme, po ishin në nivel shumë të lartë në masë. Pati një problem me këshillat atje, të cilat shumë njerëz paktorën për atje ngelën jashtë cila për shkak të procedurës që atje. Dhe këta njerëz, po unë them për Sam, për shkakun një miku im i njohur, kandidon është Partisë Demokratike, ka mbajtur në krah historikisht Partinë Demokratike me shumë vota, ngelën jashtë cila kandidoi për Partinë Lëvizje e Legalitetit. Sot është këshilltar, do më mori, nëse këto vota do këshillojnë, nëse këta njerëz do këshillojnë brenda këshillave të PD-s, mendoj që vota e Partisë Demokratike do të jetë do të shëqen shumë më madh. Dhe koalicioni vetë pati një lloj hile me njëri tjetrin. Një faktor, po themi, edhe këtu u dëmtua PD-ja. Një faktor i madh i Partisë Demokratike. Atje ngeli jashtë lista dhe u përdor nga lehtë. Kështu ndodhi edhe nga forca tjetër politike. LSI-ja ka po thosh, më thoshe në mirë ditë për shembull, një parti anonime fare, edhe kishte dy aty Petro Koçi, PSV-ja, ka dy këshilltar, mund të themi. Ata kanë marrë njerëz faktor të mbajtës që kanë ngel jashtë, po themi, dhe këta njerëz kanë marrë vota. Ka ndodhur edhe kjo, po flasim për këshillin. Nëse do marrim për votën e kryetarëve, mendoj që kjo masë e madhe që mblodhi PSV-ja e ka ndihmuar goxha kandidatë. Janë vetë 200.000 vota të koalicionit ASHE, të cilat kanë votuar kandidatët e djathtë. Ndërsa si këshill kanë kaluar tek koalicioni është i majtë. Pra, edhe këto 200.000 votues kanë vërsuar të përzgjedhjen e Partisë Demokratike që ky zotëri apo kjo zonjë që vjen nga ky koalicion ka një standard tjetër të kërkuar nga vetë qytetarët. Në farë mënyrë ato kanë bërë këtë tradhtinë e brendshme. Po mirë, mund të ketë qenë dhe i djathtë ai dhe si ka përkthyer këshilli ose ka përkthyer këshilli aty dhe ka vëlluar këshillin. Ose pastaj ka ardhur te lista e këshillit nuk ka parë të njëjtin standard. Standardi i zgjedhjes kryetare dhe standardi i zgjedhjes anëtarëve dhe kandidatëve. Sa që do rrimë vetë, prandaj se diskutojmë më shumë. Dhe si thosh, Partia Demokratike mbas duhet kishte bërë më tepër në këtë drejtim. Ashtu siç zgjodhi, seleksionoi dhe përzgjodhi kandidatët që në 90% të rasteve unë gjykoj që ishin më të mirët në raport me koalicionin tjetër, nuk më të mos. Edhe edhe si potenciale, edhe si pasërti figure, duhet kishte zbritur në të njëjtin standard edhe në përzgjedhje anëtarëve të këshillëve, kandidatëve. Kjo duhet ta kishte rritur shumë herë më tepër. Do të dalë në çështën e radhës. Duhet ta kishte rritur shumë herë më tepër. Po. Çfarë nuk shkoi tek opozita, domethënë? Çfarë u bë keq dhe çfarë duhet riparoj për 2017-ën? Un kam bërë një shkrim para zgjedhjeve që më ka prishë edhe pak marrëdhëniet, po themi me Partinë Demokratike, po themi me gazetën,
çfarë që donë... Ngriri. Çfarë që reagim të pa nevojshëm kundër standardit, kundër gazetës, por nëse është një çështje që aty, për shkak të kësaj, çfarë nuk shkon tek fushata e bashës, si është kjo. Unë mendoj që kishte shumë probleme, edhe do vinin problemet. Leadershipi i ri Basha e mori vetëm 2 vjet partinë. Ka një problem të madh Partia Demokratike që unë ndaj në 2 pjesë, po themi e problemi. Të të vjetrit, jo për shkak të moshës atje, po tek ata që ishin në partitë, tek të rinj tjerë. Një mos koordinim ose një kalim, po themi, i pushtetit, i cili do marri kohën e vetë, do marri atë. Ishte një test për këtë eksperiment. Nuk lidot frymën e fushatës me kushtet e Shqipërisë. Siç thash, Basha bëri një fushatë shumë evropiane, me rit me çmimet e miellit të ushqimeve. Po një popull i cili po ikën se nuk ka fare lek, ti blej, nuk mund t'i premtosh se do e ngrej. Ai s'ka lek ta blej, ai s'ka lek ta blej fare. Vetë e jep botën për 1 kilo miell, ti thua do ul çmimin 5% apo 2%. Nuk besoj se ndikon shumë edhe sidomos një fushatë lokale. Problemi i dytë që pati Partia Demokratike ishin transparenca. Në zgjedhjet e kandidatëve, zoti Basire Kapi tha që zgjodhën më të mirët dhe besoj që ishin kandidatë e opozitës ishin më të mirët e mundshëm. Këtë e pranuan edhe vetë Rama, i cili thoshte është djalë i mirë, por nuk ka motor që t'i jap. Meta tha që edhe Meta tha që po themi Alim Kosova është më i miri, unë kam mike. Një njeri që i thua mike shumë i mirë. Edhe Rama vetë vlerëson. Edhe Rama vetë, e kishin propozuar para Vlerëson kandidatin kombëtar si më të mirë. E kishin propozuar presidenti i Republikës, në këtë moment kur politika kishte qenë dakord për të, ishte më i miri. Çfarë pati? Pati një proces të brendshëm shumë të fortë të Partisë Demokratike. Me propozime serioze, u përzgjodhën, me thënë, emrat që erdhën nga baza, u përzgjodhën nga kryesia vogël, apo nga kryetari, nuk e di mirë atë vogël, por ky proces u bë pa transparencë. Kryetari bashkë me dërguat dhe njerëz përzgjodhi një njerëz dhe e gjithë baza e PD-s edhe opinioni publik ishte në ngërç të madh. Kandidatët që skualifikoheshin, nuk lajmëroheshin fare, po merret shpesh nga media. Një miku jon, jemi edhe i Basirit, kolegu dhe joni, Ibrahim Shima mbulon dhe atëre Partinë Demokratike, Ibrahim Shima tek Panorama. Te Panorama. Sot është drejtuesi një gazete tjetër. Edhe kandidatët merrnin në telefon Ibrahimin kush do jetë në Vlorë, kush do jetë në Shkodër, kush do jetë. Domethën Panorama apo media e dinte më para sa ta dinin strukturat e partisë. Ky ishte problemi i parë. Problemi i dytë është ata që u skualifikuan nuk u sqaruan, nuk u thirrën. Thonë cilat janë arsyet. Pati një lloj izolimi dhe mungesë transparencë. Në mas krijoi pak kënaqësi. Por pati edhe një proces tjetër, shumë njerëzve ju premtua paraprakisht që doja shtet dhe ju garantua kjo punë. Këta vajtën në për zona, bën aleancat, ngritën në ato, dhe në moment dolën që si shtetë dolën njerëz. Unë po të marrë një rast shumë konkret, Durrësin. Në këtu studion ne kemi diskutuar gjatë në para zgjedhore. Dhe ti e këtë edhe Basiri ka qenë disa herë dhe unë edhe tjerë. Në kandidatë që ne diskutonim ishte zoti Goreja, zoti Duka dhe disa tjerë. Zonja Duma, e cila u zgjodh nuk u diskutua kur në proces parazgjedhor, që do ishte kandidat e Durrës. Ishte një kandidat në moment fundit. Në moment e fundit, ky themi ne bëm një muaj e sa debate këtu e në Tiranë, Durrësi ka qenë në qendër të debatit. Ju e dini për shkak të problemeve të koalicionit edhe të atyre dhe opinioni publik në Durrës edhe në bashkinë e Durrësit, po edhe më gjithë u përgatit për tjerë njerëz. Në më thënë nuk ishte, në fund dhe vizir, nuk, ajo dojnë problemet e pëdës. Mendoj që këto gjëra ndikua. Në tras, kjo ishte parad. Ajo që thash unë ishte, dhe që duha të ishte pa mundësia për t'ju përgjigjur qeveris me të gjithë në gjuhë. Në momentin që ajo të thotë unë do të futë në burë kandidatin, që duha të thuash, do veshti në burë këtë të tri, do të atrash në zërin. Adhja dhe do kryosh një loj, kur ai thot që unë nuk u jap lek, do i thuash ti do t'i japësh lekë se u do t'i marr. Pra ka një përgjigje flak për flak. Këtë besoj që leadershipi nuk arriti ta bënte ose nuk deshi ta bënte, kishte një tjetër strategji, e bëri thash javën e fundit e ngriti pak, po përgjithsisht nuk i funksionoi. Kërcënimi apo fushata e ashpër që vinte nga qeveria nuk e gjeti të njëjtën përgjigje. Foli Basiri që njerëzit po ikin. Unë mendoj që arsyeja kryesore e humbjes së opozitës ishte mungesa e ngjalljes së shpresës. Opozita nuk ngjalli dot një shpresë te njerëzit e dëshpëruar. Edhe zgjedhjet vendore që ato nuk presin që shpresa e ndryshimit jeti më një herë shumë. Ka shpresë atje kur ti bën një fushatë kombëtare. Nëse fushatën lokale kandidatë kishin shumë të mirë, fushata kombëtare nuk ju përgjigj atje.
Thashun, ai merrej 10% me kandidatët, kjo merreshi me çmimet. Çmimet ishin për një njerëz që s'ka bukë, ai nuk i lëviz, ai është 5 më paga, 5 më shumë. Ai s'ka fare. Ka fare dhe ikën. Ta pashë marr, sidomos në pjesën e dytë të fushatës. U mor javën e fundit, po them. Po kjo ishte pamjaftueshme. Në atë, un po them javën e fundit e ngritin nivelin që duhet. Ndoshta e kishte edhe atë prerje, ka gjithë kaj prerje evropiane, prerje tjetër, nuk mund të bëj, nuk mund të bëj gangsterin, nuk mund të bëj, nuk mund të bëj atë që bën banditin. Nuk e vlerësoj për atë, po un nuk e kritikoj pse e bëri këtë, ose nuk e po them që sjell si fakt që kjo un mendoj që kjo e ka dëmtuar elektoratin shqiptar, opinionin publik është mësuar me të fortin, me atë. Akoma nuk e pranon dot. Po themi qeverisjen nga intelektuali, nga është një problem i madh. Problemi jo se do marrë argumentin. Problemi i dytë që pati ishte leadershipi. Po themi stafi. Stafi e kam thënë disa herë. Zoti Basha mori një staf të ri, po themi. Nuk e di si ishte atë, por më duket kryesisht me bindje liberale shpesh herë të majta. Brenda Partisë Demokratike ajo mështet me një grup i cili zoti Berisha dhe tjerët nuk është se ka pas shumë për zëmër në kuptimin e ka pas probleme kryesisht me grupin e PDR-s. Edhe të tjerë njerëz që erdhën nga qarqet të theksura të njohura liberale në Tiranë. Mendoj që këta duke pasur një qasje liberale dhe shpesh herë dhëmajt gabuan në prognozën ose ku në mesazhin që leadershipi do t'i dërgonte elektoratit. Ata mendojnë për shkak të qasjes së majtë dhe liberale që në këtë vend mund fitohet po ta kesh shpirt me të majtën. Se një majtë ashtu mendon. Ndërkohë që unë mendoj që Partia Demokratike duhet dhe e ka bërë dhe zgjera duhet të maksimalizoj votën e djathtë, e cila është ideologjikisht, politikisht dhe praktikisht e djathtë dhe pasaj të shoqë të marrë nga zona gri dhe nga kundërshtari. Nuk realizoj dot. Mendoj që bojkoti në masë ishte nga e djathtë. Po t'i shohim edhe shifrat edhe ato. Pati edhe një problem tjetër. Kandidaturat e reja, ka pati dy lloj kandidaturash. Kandidaturat e provuara themi të PD-s rezultuan fituese. Po ti marr po them. Për profilin politik. Ne kemi fituar në 90% të zonave që kemi fituar, kanë qenë se zgjedhur 2 ose 3 herë më parë, ose kanë qenë deputet, po themi, Tropoja deputet, Shkodra deputet, njerëz me profil. Njerëz të njohur nga djatha dhe e kishin besimin. Po them Kamsa për të dytë nga për të tretën herë. Lezha ishte kryetar komune, ishte provuar. Dy herë kryetar komune, po edhe Vora për të tretën herë. Përmeti që ishte surpriza këtyre zgjedhjeve, dy herë kryetar komune i Partisë Demokratike, pra e njëri. Selenica, dy herë kryetar komune në një zonë i cili. Pra njerëzit votuan, njerëzit e djatha, shkoi masivisht në këto votime dhe fitoi zgjedhjet për shkak se kandidatët e ofruar ishin njerëz të provuar, njerëz të provuar si djathtë, të provuar si administrator të mirë, të provuar si njerëz që e kishin besimin. Ndërkohë pjesa tjetër që u zgjodhën dhënë pavarësisht vlerave, po themi intelektuale, duke përfshirë Durrësin, duke përfshirë edhe rreth të tjera, nuk e arritën dot të besim. I vetmja, po më thon fitore e të rinjve, po them PD-s mund të llogaris po gradesi. Cili ishte një figurë. Sigurisht që zoti Basha është pjesë e këtij suksesi, se ishte ai që i kandidoi prapë edhe por nëse ne do të bëjmë një analizë, mendoj që elektorati shqiptar nuk e arriti dot besimin te prurjet e reja të PD-s, të paprovuara, shpesh herë edhe nga papërvojë, po themi politike, po edhe të zanateve të tyre nga vinin. Mendoj që ishte një ngatje dhe rezultati flet qartë, rezultati që këta njerëz që kishin ishin të promovuar politikisht, nuk ishin përzgjedh, po themi, nga zoti Basha, ishin pak më parë nga zoti Berisha dhe ishin provuar, kishin bërë disa gara, patën besimin e elektoratit gjatë dhe e morën. Unë mendoj që defekti më i madh i Partisë Demokratike i opozitës të zgjedhje ishte pamundësia e saj për të nxjerrur njerëzit e saj politikisht, ideologjikisht dhe elektoralisht të garantuar. Nuk i nxori dot në zgjedhje. Ata nuk shkuan asandej, por nuk vajtën dhe rezultati favorizojt majtë. Pasi? Mundo të thoja që ku humbi dhe ku fitoj Basha në këtë zgjedhje, dhe për dalë aty do të theksoj një gjë që të gjithë e dim, asin media, asin grup politik, as Partia Socialiste, as TSI, pra majoranca, nuk kemi parë të artikuluar asnjëherë që nga viti 2013 që Zoti Basha është bërë kryetar i Partisë Demokratike deri më sot, që të thonë
pra edhe kundërshtari politik më jashtë, nuk ka theksuar në asnjë rast që Zoti Basha ka lidhje me grupe kriminale, me trafikantë, me banditë, në njërën tjetër. Dhe themi që aktualisht këto parti që janë... Askush në PD, edhe më para, as Zoti Berisha, ka qenë qartë, shiko, partia demokratike, që në fillim, kur doherë ka qenë shumë e qartë në qasje, ka humbur zgjedhje për shkak të mos pranimit të bashkëpunimit me krimin, ka humbur disa... Pikrisht, pra do të themi, Basha mund këtë humbur betejën me krimin, sepse krimi kishtë mbështetje politike. Dhe asnjë akuzë, as nga një antar i thjeshtë i Partisë Socialiste edhe i majorancës apo politikanë dhe deputetë nuk thotë që Zoti Basha ka lidhje me grupet kriminale dhe banditët. Ajo çfarë Zoti Basha ka bë, u ka thënë jo banditëve dhe kriminalëve. Nëse në krahun tjetër u kanë thënë po, dhe kanë përdorur potencialet, fuqitë, parat, frasë trafikantët dhe këtë betejë me krimin, Basha si opozitar mund ta humbas, ndërsa si politikanë ka fituar. E ka fituar sepse e ka vënë prapë. I ka thënë jo zotëri, ju nuk keni aksione mu, nuk keni bashkëpunim me mua. Duke lexuar tani gjatë po flisnim, shpletova kalimin, le të them, nga debatet që ka qenë në Parlamentin Evropian dhe nuk di sa është e vërtetë, por diku hasat që raporteri Knut Flankenstein thënë do shihet nëse është mundësi të përsëritet zgjedhjet në disa zonë. Pra shqetësimi evropian te amerikan një herë është Më është deklarata e djeshme e Flankenstein. Pra, thash, fletova. Edhe disa janë futur në proces, por shumë kërcyra është futur në proces dhe në KQZ, është pranuar. Edhe ka disa të tjera. Ka disa zona. Ky është tregues i qartë që këto zgjedhje nuk kanë besueshmërinë e duhur për të qenë edhe të lira, edhe të mira, edhe ndershme. Nuk është puna të kap një etiketë, vendosim në një zonë caktuar janë zgjedhje të mira këtu se këtu spati vrasin. Nuk duhet të identifikojmë vetëm krimin me këpure dhe me pistolet që nuk ka vrasje, nuk ka dajak, nuk ka rraje dhe në të mirë ndeshme. Jo, spati dhunë për pati krim. Pati... Kjo dhuna e heshur, kjo krimi heshur, që nuk ka shpërthyër dhe im tani sepse nuk e në bërë prezent provat, po delë në Bruxelles. U bëj 24 vjetori i Fesë Partisë Socialiste. Munguan gjithë ambasadorë, munguan ambasadorë amerikanë dhe, bërë. Dhe bashkinë Europianë. Kjo është qëndrim politik. Nuk mund të shkoni këta ambasador dhe të kuvendoni dhe të bisedoni dhe të mbështesin dhe të pregzonin. Është më i hershëm mesazhi. Është më i hershëm. Ka qenë para një muaji se zonë kryetari nuk e takoi Ramën. O di që nuk u takua me kryetarin. Vetëm nuk takoi kryeministin. Pra, këto janë qëndrime politike, nuk janë data të harruara apo mungesë agjenda apo mungesë kohe për të vajtur në një event politik të kësaj natyre. Por, për sa kohë ti nuk ke marrë në konsiderat rekomandimet e tyre të shpeshta lidhur me krimin dhe banditit, ne përmendëm deklarata e Zotit Plu për 2 ditë para zgjedhjeve, ka qenë me datë 19 qershor. Ku thonte shqiptar mos vetoni kriminalet, sepse ata do të përdoren për blerë benzat e zi, ata për këto vila të shëmtuara dhe rezidenca skandaloze. Kush ka këto vila shëmtuara? Çfarë bëri PD-ja për ta ashtu se po jemi te PD-ja. Çfarë bëri PD-ja për ta bllokuar? Duhet të cilat janë masat? Mjeti demokratik që mund të bënte PD-ja kush do ishte? Nuk do hynte në zgjedhje. Mos të përdojnë të shdo mojë mjetit. Veprimet radikale që PD-ja më të bëte. Nuk të justifikohet PD-ja më humjen me se qaj i bëri komunistare. Pra, PD-ja respektoj një standart, do të marrë në pjesë zgjedhje. Do të drejtohet në starve. Nëse zgjedhje që të kompromentua, mos të mërëtë. Zgjedhje mund të kompromentua se kaq, kur edhe PD-ja ka qenë inismëtarja e dekriminalizimit. Kujtoj 24 vjetorin që presioni i PD-s... Pasir duat të ndaloj se më përshpëtoj, që ta diskutoj me që jemi të PD-ja. Korruptimi më i madh i zgjedhjeve për mua, ose shenja e madhe që këto zgjedhje do të shkonin në këtë parë, ishte blerja e kryetares, po them në thonjza, të KQZ-s. Kalimi, një njerëz që e kishte zgjedhur PD-ja, kaloi para zgjedhjeve, volonte. Blerja, po them në thonjza, kalimi me, po të them, e kryetares, kalimi me qeverinë. Në të gjitha vendimet, zonja kryetare votoi kundër PD-s. Ishte një njerëz zgjedhur nga PD-ja. Nuk është përgjegjësia e Zotit Bashës se ka zgjedhur, po e ka zgjedhur kjo PD dhe në shumë raste sa herë janë dashur njerëz të saj, nuk është bërë kot ligji që katër të ketë ajo. Nëse opozita do kishte katër njerëz të saj në KQZ, siç ja parashikon ligji, siç e hap, çështja dukse ajo u fut me një klim, domethënë dalja e kryetares KQZ-s pro qeveris në vendime po flasim, krijoi klimën që këta i kanë të humbur zgjedhjet. Ardhja e zonjës Glover, nga dhe, e cila kishte qenë një kundërshtare e njohur e Zotit Berisha, me përplasje të mëdha ne e dimë në zgjedhjet e kaluara, ai Zoti Berisha u detyrua OSB-ja e mbuloi me grosukun, i bëri një murim. Pra krijuan impaktin atje që PD-ja i ka të humbur zgjedhjet. Çfarë bëri?
i krijoi probleme në regjistrim kandidatës potenciale të Durrësit, bashkisë së dytë domthon, për ta regjistruar për emrin. Ky ishte presion që shkuan te votuesit. Shikon, ne jemi kundër zonjës Duma. Nuk preshtoi 2500 votues jashtë listës. Gjithashtu, të shtuar. Sabotoi në mënyrën ose krijoi një precedent të jashtëzakonshëm në Laç, në Kurbin. Nuk regjistroi kandidatin. Nuk pati zgjedhje. Nuk pati zgjedhje. Dhe të gjitha këto erdhën për shkak të KQZ-s ose numrave që humbin në KQZ. Kjo ishte një lloj humbje Partisë Demokratike, domthonjë që para zgjedhjeve ishte një goditje përpara se dyna zgjedhje dhe ka një problem, dhe është përgjegjësia e saj, nuk është e Zotit Basha, është e dikujt pa, dikush duhet Partia Demokratike çfarë mund të bëjë? Po, jo. Veprimet ne nuk diskutojmë çfarë mund të bëjë, do po diskutojmë cilat ishin defektet apo duhet të bëhet ato që bëri Franca e sotme të tërheq antarët nga Komisioni Gjendorë. Ka një po duhet të tërheq kandidatën nga zgjedhje. Nuk diskutojmë atë. Jo, basi nuk diskutojmë reagimin. Ne diskutojmë problemet që quhen apo po, pyetja, okay, është pyetja. Pyetja është cilat janë problemet. Kjo e fut me këto lloj problemesh dhe ky është rezultati. Po, ky është problem konkret. Por nuk mund ta akuzosh ti Partinë Socialiste, megjithëse mund të marrë akuzë apo qeverinë, pse kryetaria e zgjedhur nga ty kaloi me ata. Jo, kjo është jo, një përgjegjësi jote. Ne nuk do ndalemi te kryetaria se me KVP. Kjo është problemi i madh. Problemi se si u zbatua ligji. Është problemi po si u zbatua ligji. Raporti Odihes si u zbatua. Po nuk më duhet ligji mua. Baza e demokracisë, po them një. Thelbi i kushtetutës tonë, fryma edhe fryma e demokracisë është që gara të jetë me dy kandidatë. Po prapo nuk është zbatua ligji. Kjo KQZ me shumicën që kaloi zonja kryetare të ka realizuar të ka thyer në mes demokracinë në një bashki të ka krijuar precedentin kësaj me një kandidat. Kjo është problemi. Nëse arsye tjera, ky është njeriu që e vuri aty dhe kjo është një humbje nga ana e PD-s, u po diskutoi. Pra, ne po themi politika që ka PD-ja. Nëse dashamirësia ligjore e majorantë, duke qenë. Po ç'është punë ligjore aty zgjedh aty, zgjedh të ikën, zgjedh antarë të gjykatës kushtetutës aty ikin. Pse s'u ikën aty? Dashamirësia. Mos u një rast i kanë ikur të zgjedhur të Partisë Socialiste. Na do të jesh edhe tani. Edhe këto antar të KQZ-s që janë të nga ana e majt në KQZ. Nëse do kishin parë frymën e ligjit, që me të vërtetë siç ju thoni, duhet të ketë zgjedhje me dy kandidat, jo me një se do kthehemi për tek shkuën vetë. Frymë ligjit në quaj tjetri i tha, që u qua votën e zgjedhjes do të thotë, ka të zgjedh. O basi. Sa frymë ligjit u qua njeriu në KQZ për fajsuesi i qeverisë dhe e shau me rrobë shtëpia një Zikos Sovrazi në mes të dhe vazhdoi mbledhjen kryetare, vazhdoi mbledhjen. Në këtë moment, rrobë shtëpi rrobë shtëpi pesë herë para kamera, e filmuar të gjitha. Partia Demokratike duhet të tërhequr antarët e saj kam reagimi, tani do në tregun. Po jo sigurisht, po këtë po them edhe unë. Veprimet që Partia Demokratike dëshmoi edhe përpara se të bëjë marrëveshjen 24 dhjetorit për dekriminalizimin. Dekriminalizimin në parlamentin dhe kishte qëndruar bllok. Ne nuk hyjmë në parlament nëse nuk shkruhet kjo për të larguar banditët. Por kjo marrëveshje nuk u konkretizua. Edhe kjo, sepse nuk e zbatoi pala tjetër. Ai sot banditët në zgjedhje. Ka një problem po të them ju, me sa di unë atje. Ka pas një marrëveshje të heshtur për Laçin. Premtimi është dhënë nga qeveria që ne nuk do vendosim njerëz të inkriminuar, po të them. Dhe Partia Demokratike bëri hapin e parë vendosi një djalë intelektual që ishte atje. Ju krijuan një situatë që erdhi një njerëz i cili është përfolur për kry. Dhe kandidati i Partisë Demokratike shkoi dhe u dorëroj. Tha, unë nuk mund të përballem me kry, unë duhet të bëj gar. Jo, vetëm i kërcënuar, po nuk mund të bënte gar. Domethënë në bisedë me ne atje, tha që unë nuk mund të vras njerëz për vota, nuk mund ta bëj të. Jam njeri qytetar, jam në atë. Ky ishte problemi. Tani ti ke një pal që janë gati të vrasin njerëz për vota dhe një pal intelektuale apo njerëz normale, biznesmen të ndershëm duhet marrin votë. Në këtë moment ti sfutet cili është reagimi, ti s'reagove. Ju futet vetë si çapi te kasapi. Unë do të thoj. Ky është problemi. Edhe ndërkombëtarët kanë qenë disi më tërheqë, më të përmbajtur, por... O e të kontarë, po së qabë ati, edhe së qotë, o basirë, edhe së qotë në reagim, ndërkombëtarët janë shumë herë më të ashtë për sërët Partia Demokratike. Jo, nuk janë. Në reagimin kundër zgjedhjeve. Ne do të marrim, ne kemi parë të gjithë bashkërisht. Qëndrimet e Zotit Basha, kryetarit të Partisë Demokratike, por edhe leadershipi të saj, kanë qenë konkret me emra, edhe për kandidatin e Krujës, edhe për kandidatin e Kavajës, ka pasur jo pak akuza edhe për kandidatin e Durrësit. Një javë përpara se të niste gara, ka qenë inspektorat ndaj gjenit pasurive për probleme me pasurinë. Pra, edhe këta janë probleme serioze. Po, është shenjita gjithë problemi pasurisë me kur të vjen vrasë si në anën tjetër. Jo, thash akuza, nuk janë apo trafikanti, po. Ka gjëra që nuk di si do dalim më vonë, por këtë. Nëse po flasim për ato që dim. Për këtë që janë konkretisht, Partia Demokratike do të thonë, unë zotëri me këtë kandidat bandit nuk kandidoj. Tërheq kandidatin. Ky është veprimi radikal. Po ndërkombëtarët që dalin, ne kemi me datë 7 maj ambasadori i Bashkimit Evropian Romana Vlautin theksonte që deri me 13 maj është afati në cilën ne duhet të flasim
Do të presim dhe pasaj do të flasim. Pas datës 13 maj, ambasadori nderuar nuk foli. Foli amerikani, më tha mos bodoni vilat, mos bodoni ato foli. Çfarë do t'i thotë ai? Ky është kriminal. E tha që do të nxjerrim emrat konkretisht. Pra kjo lojë cicmic, kjo lojë ku kanë fshehti e këtyre ambasadorëve, që një pjesë janë për mendimin tim më tepër rrogtar se sa dashamirës të ligjit dhe të misionit të tyre. Mund të dalë edhe me shpatë dorë. Nëse ata kanë informacion nga vetë detyrë. Po ti po them që prokurori i përgjithshëm ka bërë shkelje që ka dalë ditën e zgjedhjeve, ka thënë janë me atje, megjithatë bëri një veprim shumë të mirë. Ju tha disa ti kemi me kriminalë. Prokurori përgjithshëm për një veprim shumë të mirë aty, po për një veprim shumë të vonuar, u nxituan kavaja dhe harroi të vinë në Durrës. Nuk kanë fol lart me njëra tjetrën. Po se bën dot shikoj, nuk i merr ti futesh në burrë dhe dalësh me emra. Se sa nuk e shikoj ligjin. Po doja ka një problem, po doja nuk mundi që ta bënte ligjin. Edhe opozia, se nëse ta bënte ligjin e kapte prokuroria, se lind atë, e kapte gjykata. Ata të i kaluan ligjin, të i kaluan ligjin dhe për mund të emra. Të kaluan ligjin. Edhe PD-ja nuk e kishte ligj, shikoj. Ofroi edhe kontratën e formës. Edhe bëri edhe veprimin. Bëri edhe veprimin, ke shumë. Kroqi kandidatin. Kroqi kandidatin, por kjo nuk ishte ligjore, ishte një betejë morale e PD-s dhe politike. Po të kemë ligj ai nuk ke kandidatë dhe mund ta kishe fituar po themi. Nuk mund një ligj i pamoralshëm nuk është ashtu. Po çfarë bëri për të bllokuar tjetrin? Hoqja ti një dhe ai të futi 200. Ku je ti? Kriminalizim. Do të rrit mbi kandidatët. Të gjithë si të rejgjës, nëse e shikojnë që nëse e shikojnë që mund të mund të zgjedhës kriminal në dërë. Në fjallë, Zoti Basha ka përtejnë... Po si është mënyrë që të zgjedhë në vjetë kriminal kretar bashkje? Ne i shojmë reagimet... E të themi që bëm zgjedhje, po shkon kjo burë? Ne i shojmë reagimet e ndërkombëtarëve... Me shdo kush për dhe duhet që blokuar kriminalizimin? Unë them, përse reagimin ndërkombëtarëve, si që thatë ju, janë më të ashpra se sa të Partisë Demokratike, sepse kemi pasur vizitën e Zotit Basha në Parlament Europian, takimit dhe prezantimin... Do të dërri pak të se kam një... Nuk ishe shumë e sinqerës për doja në të. Jo, të lutem një minutë. Ju po thoni që ndërkombëtarë kanë qenë më të ashpra se për doja. Po, edhe janë, vazhdojnë të janë. Pse kanë qenë dhe pse janë? Pse, vizita e Zotit Basha në Parlamentin Evropian, takimet me gjithë leadershipin e kësaj qeverisje të Europës dhe prezantimi i dosjes së shkeljeve, i dhunës, i parave, i gjithë asetëve të dokumentuara që Zoti Basha është edhe vetë jurist, edhe Partia Demokratike ka punuar që të dokumentojë në masën më të madhe të rasteve këtë gjë, dhe kur ata janë ndeshur me prova konkrete, me fakte, me dëshmi, me këtë rrëmet që ka ndodhur sinë qeshor, atëherë reagimi ndërkombëtar ka ardhur. Unë nuk besoj se reagimi i tyre ka ardhur thjesht se kanë takuar Zotin Basha e kanë ndonë. Absolutisht, por kur ai ka bërë konkret një denoncim, ka shoqëruar me dosje përkatëse, me fakte, me dëshmi dhe me prova të pakundërshtueshme, që mbështeten edhe në raportin para këtij auditit, pra ka pas një rezonancë, ka pas një harmoni të denoncimit të Bashës me atë çfarë auditi dhe OSB-ja ka deklaruar, atëherë shqetësimi serioz i ndërkombëtarëve është shumë herë më i ardhur. Kjo ka një bazë. Dakor, dakor. Pas zgjedhjeve republikane, Zoti Basha, reagimi i PD-s nuk është reagimi ndërkombëtar. Ky është reagim, me thënë personal i Zotit Basha. Zoti Basha gjën që ka bërë më mirë deri tani në politikën e vet i PD-s. Një, Zoti Basha, gjënë që ka bërë më të mirë dhe një politikë në vetë është komunikimi me publiku në mënyrë veçantë me ndërkombëtarët. Është që komunikon dhe, thashë edhe për shkak të formimit atje e gjitha, dhe është shumë i sukseshëm në të për të sqaruar. E di ku ata e duan, e di si mund të shpjegoj. Po përin dhe kriminalizimi, hoqi të vetin, po bëri një gabim tjetër, po të them, pse kish perceptim të katje. Bëri aleancë të dalë prapë te PD-njëshi. PD-njëshi ka ndodhën i marë një njeri që ishtë akuzuar për vrasjen e dy ushtarëve shqiptarë, një oficer e një ushtarë. Beleri. Nuk mund të përzështoni dhe të një mosh tjetërin. Po Beleri, një njeri që ka bërë një nga... Nëse të fëndë dhe kriminalizimi këti, dhe fëndë me e kjene Beleri. PD-ja, jo vetëm që nuk tha i që këtë, si që ta për tjerë, nuk ja përmondi kur emrin, po vajti janë bështeti në zgjedhje. Dhe humbi sigurisht ai humbi dhe vota e saj për këtë arsye. E tham në fillim të bisedës. Prandaj po ta them, ti nëse e ke parimore, unë e kam parimore, nuk toleroj tek dekriminalizimi, edhe të një po më vura unë të futem në zgjedhje. Dhe shikoja, kisha dhe Evropa para nuk mund të zhum tani, edhe Amerika dhe kishin thënë hiqi se nuk futet në zgjedhje. Ta ka bërë PS-ja ka qenë, nuk të futet në zgjedhje këtë. Të ka ikur nga zgjedhjet në 96, në mes të zgjedhjeve. Në 2007 ka shtyrë zgjedhje. Edhe prandaj po them, pse mos ta bësh ti? Thash që dalim të kajo, nuk ju përgjigj me të njëjtin agresivitet, nuk i përdori të gjitha mjetet demokratike që kishte për të bllokuar agresivitetin e qeverisë. Tu e shoh. Dhe ti nuk mund ta shmangësh këtë si nuk mund thua që PD-ja s'kishte përgjegjësi në humbje. Jo, ka përgjegjësi. Përgjegjësia e madhe është e PD-s. Nuk them se s'ka. Qoftë edhe se nuk e mbrojtë, nuk duhet të vdojmë nëse. Ta lexojmë në zërat veçantë përgjegjësinë. Sigurisht që përgjegjësia e PD-s ka dhënë gjë të brendshme. Kur humbet do fituesit zakonisht nuk gjykohen dhe turre me gjithë tek humbësit.
Brenda, brenda ekipit nuk lam gjë pa thënë përfituesit, Barzani. Jo, kam jo tek ne, jo. Brenda ekipit të Partisë Demokratike, nuk është vetëm Zoti Basha. Jo, normale. Por kemi një armatë doktor deputetësh, ish deputetësh, ministra. Kush ka përgjegjësinë? Kush është marrë me zgjedhjet? Ka përgjegjësinë? Doganier ta timor që drejtori themi, mos i ndajmë kështu. Të cilët ku kanë doganiera? Të cilët ish, që kanë pastruar këta, kanë bërë më vit gjithë. Pra, gjithë ky grupim ka qenë me indiferencë të theksuar në pjesëmarrjen e zgjedhjeve. Ky është problemi i leadershipit. Ky është një nga elementet që quhen në humbje. Ti do të thuash që ka një grup të PD-ja që e priste që do të humbje? Unë e besoj këtë. Ka dhe një element. Jo, asnjë, po nuk e thon. Absolutisht. Më mirë Partia Demokratike mos marrë pjesë në zgjedhje fare. Po këtë sa të kërkojë dhe të mundsoj bandit që ti përballë me banditët e PS-s dhe ne të bëhemi këtu një shesh ndërtimi, një luftë mes bandave, një Brooklyn apo një West i dikushëm, sesa një shesh demokracie ku përballë ofertat, platformat, projektet, leadershipi dhe projekte politike të mirëfita, sesa të dalim mes me kopurin brez nga shtëpia dhe si dieta kthehemi ndarë. Pra, kjo është një rënimi demokracisë dhe ristrukturimi, apo ajo çfarë Partia Demokratike do të shohë tek vetja, do të shohë kontratën e besimit që ka edhe me demokratët, edhe me mbështetësit, edhe me votuesit, edhe një lloj harmonizimi të kontribuesve dhe përfituesve, edhe ky është një raport që ka qenë një farmase edhe ish drejt, nuk ka qenë me përputhshmëri të plotë. Pra, edhe kjo harmonizimi tjetër mes brezave të rinjve dhe ekzistuesve, pra duhet kontributi politik, nëse disa të rinj kanë marrë një mandat politik pa pasur kontribut, por kanë marrë si aksione të kryetarit apo të kryesisë Partisë Demokratike, ata duhet ta justifikojnë atë besim të marrë, në të kundërt nuk mund të bëhen një pengesë pa ata kontribues të hershëm dhe të heshtur, dhe pastaj rezultatin ne kërkojmë tek ata që nuk kanë pas përgjegjësi. Përgjegjësia sigurisht që është indiferenca është një përgjegjësi më vete. Por nëse punën ja ke lënë ata vetë. Mos aktivizimi i tyre është përgjegjësi leadershipit ose si futin lojë. Është përgjegjësi leadershipit. Po si futin lojë? Po përgjegjësia e këtyre që ka lënë barrën e punës. Normalisht aty barrën e punës. Si thua ti pse s'punon, i ka dhe puno? Aty i shit aty. Aty që ka lënë barrën e punëve, nuk mund mbritin për treka të darka dhe kafene. Dhe në fund merrin vesh orë sa vajtor dhe sa është rezultati. Të e bënin dhe këshilltar të vetë. Kanë bërë një pjesë këshilltarësh, të cilët kishin një vend sigurie në listë, dhe pastaj turëshin me hanave, kafeve dhe prisnin rezultati. Kaloi numri 8, po janë brenda të 7-ta, po kaloi 14-ta janë brenda. Pra, në këtë duhet një qartësim analize dhe një llogaridhënie e plot se çfarë bëre dhe çfarë do dha. Në të kundërt, duhet të spostohesh, të rreshtohesh ndryshe dhe të vinë ata njerëz që e kanë marrëdhënie sinqert dhe jo thjesht interesi me fillim material me subjektin. Një ristrukturim, pak thënë. Vend për ristrukturim, jo për mbyse. Unë mendoj se qartësisht tani edhe që Partia Demokratike, po themi si forca më nuk e përfaqëson dot më në masën që duhet të diathën në shqiptare. Kjo doli qartësisht në këtë zgjedhje. Ka filluar që në 13 dhe vazhdon, nuk është përgjegjësi edhe këtu. Gropa fillon në 13. Dha shumë nga njerëzit duke i kacaktuar Zoti Basha, grupi parlamentar i cili është shumë i rëndësishëm dhe ka impakt edhe në zgjedhje lokale është i zgjedhur. Edhe kjo është një mendoj që kjo duhet të jetë tema e analizës, e bisedës dhe e përpjekje për rikuperimin të Partisë Demokratike. Si të mund të përfaqësoj të gjithë të djathtën shqiptare e pastaj të kaloj edhe te gria. E para duhet lejuar analiza, duhet folur. Nuk është bërë asnjëherë. Menduam që pas 2 muajve do kishte një analizë. Mori përgjegjësi Zoti Berisha, bëri një lloj autokritike dhe kritike Zoti Basha në kuvendin kombëtar të partive. Unë pata shumë shpresë që atje sa ai përmendi një gjë që i ka munguar Partisë Demokratike, në fakt që nga themelimi, marrëveshja. Marrëveshja është baza e të djathtës evropiane dhe botërore. Nëse ti bën marrëveshje me njerëzit, me grupet e interesit, me shoqërinë, me elektoratin, duhet t'i mbajë kësaj marrëveshje. Marrëveshja nuk funksionon të përgjithë. Nuk funksionon dhe kjo nuk është e djathtë, kjo është e majtë. E majta nuk ka marrëveshje, i dole armik të merr të vret të bën. E djathtë ka marrëveshje. Marrëveshje me të gjitha ato i thash. Duhet lejuar analiza. Në ditët e para, mbase është edhe herët, ka pas në një sezon ato palli pati një kritik të fortë, e cila unë nuk e shoh si pjesë të kritikës, pjesë e problemit. Jo, edhe zonjën Topalli e sosi pjesë, ka qenë një drejtuese e lartë e Partisë Demokratike, nën kryetare e partisë, kryetare e parlamentit. Pjesë rëndësishme e Partisë Demokratike. Si thash, kjo fillon në 13 dhe para nga 13 dhe vazhdon deri tani. Duhet bërë një analizë pak më gjerë e Partisë Demokratike. Ka një fakt historik, Partia Demokratike është vetëm një parti postkomuniste.
e Evropës lindore që vazhdon të jetë të funksionoj dhe vazhdon të tentoj të jetë në pushtet gjatë. Kishë një sukses i Zotit Berisha. Por ka një gjithë, deri tani Partia Demokratike është mbajtur vetëm me retorikë antikomuniste, e cila ka funksionuar edhe për shkak të komunizmit shumë të fortë në Shqipëri, edhe për krimet të mëdha që kanë bërë. Ka një moment që vjen një brez i cili do gjëra praktike. Shikon që në shumë aspekte Partia Demokratike, po themi në program, atje është më shumë liberale dhe majtë se sa e djathtë dhe nuk përfaqëson interesi. Po themi raporti me të kaluarën komuniste. Ligji përdosja që kemi diskutuar këtu. Po themi raporti me pronën, ligji 7500. Janë të gjitha më raporti me individin, me vlerat individuale që ke ti, me intelektuale, të karakterit dhe gjëra të tjera që janë shumë të rëndësishme për votën. Ka qenë shumë i shprehur dhe sidomos me ardhjën e Zotit Basha, i cili me sa shumë nuk e pati shumë parasysh edhe historinë e Partisë Demokratike. Pas njerëz që kanë sakrifikuar tu Partinë Demokratike, kanë qëndruar në 97-ën, kanë qëndruar dhe janë njerëz që marrin vota dhe respektohen nga elektorati, edhe në Durrës aty. Këta njerëz janë asetet të çmuara të Partisë Demokratike dhe në një mënyrë tjetër vlerësohen. Transparenca, mungesa e transparencës në përzgjedhje ishte një nga problemet më të mëdha. Ignorimi, po themi, i strukturave. Strukturat po thuaj nuk u pjetën bashkë, vetëm propozuan. S'është propozimi, propozimin e bëjmë gjithë do në membra dhe të i zgjethi. Sidomos gabimi më madh ishte me këshillat bashkiake. Asnjëherë para këtyre zgjedhjeve, leadershipi i Partisë Demokratike bashkë nuk që marr me këshillat bashkiake. Dhe mendoj që është më e drejta që ato i lihen degëve të Partisë Demokratike dhe veçanërisht kandidatit, i cili i di pikat e dobët dhe të fitojë. Domethënë përqendrimi i përzgjedhjeve në si të kandidatëve, si të këshilltarëve në qendër e çon përgjegjësinë e humbjes. E shon te leadershipi, i cili duhet të reflektojë dhe duhet të bëjë një analizë. Nëse nuk e bëri, do ketë probleme. Mendoj që shansi i fundit i Partisë Demokratike mund të shkojë dhe më keq nëse ajo nuk kthehet në binarë dhe saj të djatë. Për çfarë duhet? Për çfarë duhet edhe një parti tjetër, po themi liberale apo e majtë, kujt? Ajo që ka ngjeli pa përfaqësuar ose që vazhdon të mos përfaqësohet plotësisht që nga viti 1945, këtej në Shqipëri ka qenë edhe është e djatë. Ka ardhur momenti edhe trendi evropian, trendi botëror shkon tek djathtë. Kemi të gjithë qeverit perëndimore më të suksesshme, Merkelin etj. Dhe në Shqipëri po ndodh e kundërt. Po ndodh si në Greqi, po Greqin po e shohim kush kur. Do marrim shembull. Do marrim shembull perëndimor të djathtën e cila zhvillon mund të Shqipëria, e cila ka më shumë se 70 vjet që komandohet nga Majta. E ka domosdoshmëri, këtë duhet ta bëj Partia Demokratike. Në fund të argument dua të them që ajo që duhet sinoj partia në analizën, në korrigjimin, nuk e shoh si asi gjotin dhe asi gjuhët i shtrikat, siç mund ta shohin shumë. Ajo ka nevojë për gjithë njerëzit që kanë atje, duhet i bashkojë njerëzit, duhet i përçarë. Por duhet të japi secilat atë që bën punën, duhet të gjejë njerëz që kanë lidhje me Partinë Demokratike, që e njohin mentalitetin e Partisë Demokratike, se nuk mund të shohësh ti po themi një nga leshat të drejtoj fushatën në Vlorë. Ka ndodhur në këtë fushatë apo një po themi nga Pogradeci ndonjë në Durrës. Po ti marr apo nga Korsha. Ky është një problem tjetër i madh, se ai nuk e njeh as psikologjinë asgjë. Mendoj që ka vetëm një rrugë për Partinë Demokratike. Në të gjithë strukturën e saj, në filozofinë e saj, do korrigjim që në filozofi, do në program politik edhe ekonomik. Filozofi, program politik dhe strukturë duhet të bëhet të djathtë. Kjo është, duhet të bëhet të djathtë nëse do të vinë në pushtet. Basi? Sigurisht boshti i Partisë Demokratike është e djathtë, arsye pse lindi dhe palca e kurrizit që e solli. Se ekziston dot po si në tregun politik. Unë shmoj që në aleancat e Partisë Demokratike, partitë që janë gjenetikisht e djathtë, legalistët, kollistët, më pas edhe republikanët, po janë më të hershëm të dy të parat, do të jenë ndoshta ekipi fillestar i opozitës. Duhet të shkrihen të jenë brenda fraksione gjëra të tilla, po shkrihen. Për të cilën nuk do të ketë luhatje apo lëkundje. As dyshime. As dyshime dhe duhet të ketë një lloj sinqeriteti dhe komunikimi mes këtij grupimi për ndërtuar të bërthamë përshëndeshme që opozita të vetë të përndjekurit politik, pronarët, pronarët, këta janë kolaterali i Partisë Demokratike. Janë pothuajse e njëjta shtresë sepse janë përndjekur ato që kanë pasur edhe prona kryesisht. Në 90% janë e njëjta shtresë. Dhe për këtë doli PD-ja. Me këtë shtresë nuk duhet të ketë më asrollatje, pa duhet të ketë një seriozitet politik. Duhet të ketë një marrëveshje. Duhet të ketë një ndjesë përsëritur. Duhet të ketë një kërkesë për falje ndaj përsekutuarve dhe pronarëve. Janë 25 vjet. Që kur pluralizëm dhe qeverisur 13 vjet PD-ja dhe 12 PS-ja, mos gaboj, apo 8, dhe edhe të përsekuturit, edhe pronarët nuk kanë marrë asnjë të katërtën e asaj që takon. Pra nuk mund të ketë më vetëm teori, hajde se ne ju përfaqësojmë, ne ju mbështesim. Duhet të ketë gjëra konkrete. Afata konkrete,
prova konkrete, dëshmi të dhënës së këtyre të drejtave. Edhe ky grupim, që është një potencial i djathtë, edhe biologjikisht, edhe gjenetikisht, edhe shpirtërisht, duhet një pjesë serioze e të djathtës bashkuar, e cila duhet të orientohet në thelb, në format, në bosh, në ideologji, aty ku duhet të shkojë. Nuk kuptoj këto forcat e tjera si FRD-ja, parti që e drejtuar nga Zotin Topi, që teorikisht është shembet në nga dyqan, parti lagje, duhet të thojë. Pa, jo është dyqan, është kiosk. Sa që nga themelimi, drejtë mësot, ka votuar vetëm majtas edhe thotë jenë partijet djathë. Po votoj herë gabim ish djathë, asë më dhe ta marrë. Po parti o basir jo për kioska. Pra, kjo është, a është një subjekt i përdorur me qera nga partija socialiste më tepër. Nuk mund të them kjo është një parti serioze, përsa ko, në boshtin, formatin dhe në emblemën e saj, mund gjesh shumë nga nismëtarët të themin sa të partije të cilës e larguar ka nikur, në shkodër para zgjedhjeve, zotëria, kryetarë, nuk kuptoj pse që kemi parti me këtë emër dhe u largu. Tua, basur, apo edhe emrat e tjerë. Do të dërpres një sekondë, se harruam një element shumë, do të dërpres se ishte në atje. Një nga problemet që lufta bëhet, po them, po të marrë, në Tropoj ne rrezikuam ose partia dhe më rrezikoi, po themi humbje, më njësë flasim për partia më përdor ne, për shkak se dolën tre kandidat ish kryetar partie dhe ish kryetar bashkie të PD-s. Në TPLN, kandidati zyrtar i Partisë Demokratike ka dalë i pesti dhe tre kryetarë komunash të PD-s kanë dalë para tij, kanë kandiduar të pavarur. Domethënë, këto janë probleme, pra thaj dash të analizës, se me gjithë tha Basiri dhe Peshkopin. Në rrezëm dhe nga lufta brënda dhojit, nga kjo mos rakordim i forcave, qofta dhe për shkak të bidjeve dhe për interesave, ose dhe për shkak të transparenci, nuk i thire të sjarosh, për këta rasyje do jetë kuj, dole me 4 kadet, doli aji me, ka dalë në memali aji me 1700 vota, kryetar bashkije. Dhe unë besoj që e djatha, për ta mbyllur, nëse e besoj edhe në bindjen time, shpreh dhe fakti që e djatha është më sinqert dhe më e drejtë. Në këtë qasje, se merr atë çfarë PD-ja ndoshta nga shpesia dhe nga dalgat e brendshme i kalon në periferi, po që vendet e tyre janë në qendër të së djathtës, të ndedha setet e veta, të cilat hera herës edhe i kanë nënbesuar, PD-ja i ka të gjitha shanset dhe mundësinë që vitin 2017 të bëjë shumicë shqiptare. Duhet të bëjë një transparencën, duhet të bëjë këtë. Po kjo pra është transparent, ti thras ta njerëz në tryezë, të bisedoj me këtë. Duhet të bëjë të kërkoj falje për rastet, të kërkoj falje për rastet ku ka gabuar, të bëjë analizën e plot, të bëjë analizën e plot dhe debatin e plot për gjëra që nuk u bën siç duheshin bër, dhe të gjithë së bashku të jeni një front të përbashkët, 2017 shqiptarët e kanë domosdoshmëri kthimin e PD-s në pushtet në këtë gjendje që janë. Basir Nebil, ju falenderoj që kishte zonë emision këtu. Faleminderit. Faleminderit ju për ftesën. Të nderuar të shikues, ky ishte nën emisionin e 2525, ishim me gazetarin Basir Çollaku dhe kuredaktorin e Standard zotin Nebil Çika. Bashkë diskutuam lidhje me analizën postzgjedhore. Unë le të takojmë sërish në emisionin e ardhshëm. Bashkë, natën e mirë.